Komiteti ndërkombëtar i Kryqit të Kuq ka konfirmuar se tre nga anëtarët e stafit të tij u vranë të enjtën pasi bombardimet goditën në vijën e frontit në rajonin e Donetskut. Dy anëtarë të tjerë të stafit të Kryqit të Kuq u plagosën. Ai shtoi se shpërndarja ndihmës humanitare nuk ishte filluar dhe asnjë banor nuk u prek nga shpërthimi, megjithse presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky akuzoi Rusinë se qëndron pas sulmit. Deklarata e KNKK-s nuk adresonte në mënyrë specifike se kush ishte përgjegjës për bombardimet. Presidentja Mirjana Spoljaric dënoi sulmet ndaj personelit të Kryqit të Kuq në termat më të ashpër. Sipas saj, është e pandërgjeshme që bombardimet të godasin një vend të shpërndarjes së ndihmave. Ekipet tona janë rregullisht të pranishme në rajonin e Donetskut dhe automjetet tona janë të shënuara qartë me stemën e Kryqit të Kuq. Vdekja e tre kolegëve të KNKK-s vjen mes një rritjeje të mprehtë të numrit të humanistëve të vrarë në mbar botën gjatë dy viteve të fundit, raportoi organizata. Komiteti ndërkombëtar i Kryqit të Kuq bën thirrje urgjente për respektimin e të drejtës ndërkombëtare humanitare, duke përfshirë marrjen e çdo mase paraprake të mundshme për të siguruar që personat e përfshirë në aktivitete humanitare të mos jenë në shënjestër ose të kapen armiqësi.